Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë tutorial ku ne do të flasim mbi konceptet elementare mbi bazat e të dhënave. Kur flasim për një bazë të dhënash, gjithmonë duhet të nënkuptojmë një element thelbësor, zgjuhen me të cilën ne punojmë dhe bashkëveprojmë me bazën e të dhënave. Kjo zgjuhë quhet sql, pra për bazat e të dhënave të cilat janë relacionale, kjo zgjuhë quhet sql, ose ndryshe në gjuhën angleze Structured Query Language. Le të shohim fillimisht queryn ose komandën e parë se si ne mund të krijojmë një bazë të dhënash. Jam lidhur me programin e fjalë që kemi parë në tutorialin e shkuar dhe për të krijuar një bazë të dhënash, fillimisht lidhemi me serverin përkatës, pra me localhost tek porta 5432, edhe me pas klikojmë butonin sql, pra në këtë rast na hapet një editor ku ne mund të shkruajmë një query ose një komand për ta ekzekutuar mbi bazën e të dhënave që ne kemi selektuar. Në momentin ton kemi vetëm një bazë të dhënash të krijuar e cila quhet Postgres, por ne duam të krijojmë edhe një tjetër. Për të krijuar një bazë të dhënash, ne mjafton të shkruajmë komandën përkatëse dhe fillojmë, themi create. Fjala create në anglisht do të thotë krijo, dhe themi database, pra vendosim që duam të krijojmë një database dhe më pas i japim një emër të çfarë doshëm, themi shembull, pra i japim emrin shembull. Edhe këtë komand e mbyllim me pikpresje në fund. Për ta ekzekutuar këtë komand, klikojmë butonin anash ku thot execute SQL statement. Klikojmë këtë buton dhe ju do shikoni që kemi një rezultat poshtë që thot që query është ekzekutuar me sukses dhe jep kohën kur është përfunduar ekzekutimi i këtij queryt. Tashmë databaza jonë është krijuar, ne mund të lidhemi me të direkt, marrim emrin në fjalë, bëjmë copy dhe këtu lart klikojmë butonin për të krijuar një lidhje të re, klikojmë butonin Postgres dhe në vend të databazës Postgres tashmë vendosim fjalën shembull sepse ky është emri i databazës që kemi krijuar, vendosim passwordin e userit që ne kemi ndërtuar. Dhe në fund klikojmë butonin Test Connection për të parë nëse jemi lidhur me këtë databazë, pra na jepet rezultati që ne jemi të lidhur dhe klikojmë Finish. Dhe po ta shikoni kemi dhe një entitet të dytë që quhet shembull, pra tregon që jemi lidhur me databazën shembull. Dhe po ta shikoni, ne mund ta zgjerojmë këtë dhe të shikojmë se çfarë ka brenda kjo databazë. Ajo çfarë na intereson për momentin është vetëm entiteti skemas, pra ose ndryshe skemat, e hapim këtë dhe do shikoni që kemi vetëm një skem. Kur krijojmë një databazë, gjithmonë krijohet një skem e cila quhet public ose ndryshe publike në gjuhën shqipe, do shikojmë më vonë se çfarë është, por për momentin le ta hapim këtë skem dhe brenda kësaj skeme kemi disa gjëra të tjera. Gjërat që ne intereson për momentin janë tables ose ndryshe tabelat, pra kemi thënë që një databazë relacionale punon me tabela. Në rastin ton nuk kemi asnjë tabelë të ndërtuar. Gjithashtu kur flasim për SQL ose sql, duhet kemi parasysh diçka që nuk ka rëndësi nëse fjalët janë me shkronja të mëdha ose të vogla. Mjafton që query që ne ekzekutojmë të jetë i saktë dhe ekzekutimi do të vazhdojë pa asnjë problem. Pra, siç është fjala create me shkronja të vogla, ashtu dhe fjala create me shkronja të mëdha kanë të njëjtën funksionalitet ose bëjnë të njëjtën gjë. Për të ndërtuar tashmë një tabelë tek databaza shembull, ne mbyllim konkretisht editorin në fjalë, themi don't save, mos e ruaj. Tashmë lidhja e parë që është me databazën Postgres mund ta fshijmë fare, klikojmë me të djathtën dhe themi disconnect dhe themi delete nëse nuk e dëshironi ta keni as pjesë të editorit dhe tashmë kemi vetëm një lidhje e cila është me databazën shembull. Le të hapim një editor i cili është i lidhur me këtë databazë dhe ne mund ta tregojmë duke parë këtu lart, pra tregon se është e lidhur me databazën shembull dhe është e lidhur me skemen e quajtur public këtu lart.
Për të ndërtuar një tabel, gjithashtu përdorim fjalën create, pra që tregon se ne po krijojmë diçka dhe përcaktojmë se çfarë duam të krijojmë. Në rastin ton duam të krijojmë një tabel ose ndryshe në gjuhën angleze table dhe tashmë ne I japim një emër kësaj tabele. Në rastin konkret unë dua të jap një emër people, pra njerëz dua të krijoj një tabel për të ruajtur emrat e personave. Pasi kemi përcaktuar emrin e kësaj tabele, hapim dhe mbyllim klapat rrethore dhe brenda kësaj përcaktojmë se çfarë do të ketë kjo tabel brenda. Pra çdo person normalisht ka një emër, një mbiemër dhe ka një ID, pra ka një ID unike. Kështu që ne duam fillimisht 3 kolona. Kolona e parë do jetë e quajtur ID dhe do përcaktojmë tipin e kësaj kolone. Për të përcaktuar tipin e kësaj kolone, ne do vendosim tipin e të dhënës që do të ruajmë. Ne supozojmë që ID-t e personave janë numra të plot duke filluar nga 1, pra 1, 2, 3 dhe kështu me radhë. Në gjuhën angleze, numri plot quhet integer dhe themi integer, pra kemi përcaktuar që kjo ID do jetë integer. Kolona, për të shkruar kolonën e dytë vendosim një presje dhe vendosim emrin e kolonës. Në rastin tonë do jetë name, pra do jetë emri I personit dhe duam që emri I personit të jetë një fjalë. Për të vendosur fjalë në sql ose për të përcaktuar që ne duam një kolonë e cila përmban fjalë, themi varchar. Hapim dhe mbyllim klap dhe këtu përcaktojmë limitin e shkronjave. Pra ne duam që kjo kolon të ketë maksimumi 100 karaktere. Vendosim përsëri presje dhe vendosim surname, pra mbiemri, dhe e njëjta gjë vendosim që mbiemri të jetë I tipit varchar, pra të ketë 100 karaktere maksimumi. Tashmë nëse ne e ekzekutojmë këtë skript duke klikuar përsëri të njëjtin buton, do shikoni përsëri rezultatin që ky skript është ekzekutuar me sukses dhe në qoftë se klikojmë me të djathtën mbi tables dhe klikojmë butonin refresh, do shikoni që është krijuar tabela people dhe në qoftë se e zgjeroni këtë, do shikoni që kemi shumë gjëra brenda, por ajo çfarë na intereson është columns, pra ose kolonat e kësaj tabele, dhe siç mund ta shikoni kemi ID, name dhe surname të përcaktuara. Tashmë ne duam të insertojmë një vlerë në këtë tabel. Për të vendosur një vlerë në këtë tabel, vendosim insert, pra për të insertuar ose për të vendosur, themi into ose ndryshe vendos në, vendosim emrin e tabeles, që në këtë rast është people. Hapim dhe mbyllim klap, le të zbresim një rjesht me poshtë, dhe këtu përcaktojmë tashmë se cilat janë kolonat që ne duam të vendosim një vlerë, themi ID presje, themi name dhe themi surname. Pra në këto kolona ne duam të vendosim vlera. Dhe çfarë vlerash duam të vendosim? Pasi kemi bërë strukturën themelore, vendosim values, pra për të përcaktuar se cilat janë vlerat aktuale. Përsëri hapim një blok I cili përbëhet nga klapa rrethore dhe këtu tashmë vendosim vlerat aktuale. Pra me pak fjalë kemi thënë inserto në tabelen people, për këtë kolona vendos vlerat të cilat janë definuara brenda këtij blokut. Dhe për të vendosur vlerat thjesht tashmë vendosim njësh, presje, për të vendosur një fjalë në sql gjithmonë duhet ta rrethojmë me thonjeza. Dhe brenda kësaj vendosim emrin, përsëri vendosim një presje, përsëri thonjeza për surname dhe themi Adams dhe kjo është e gjitha. Përsëri le ta ekzekutojmë këtë skript duke klikuar këtë butonin dhe po ta shikoni përsëri skripti është ekzekutuar me sukses dhe na tregohet se kur është ekzekutuar dhe na tregon se sa vlera janë updateuar ose ndryshuar në këtë tabel, pra thot updated rows 1, pra do thot që një rjesht është vendosur në tabel. Dhe njëherë,
query për insertimin e vlerave në një tabel përbëhet nga dy bloqe. Bloku I parë përcakton cilat janë kolonat, bloku I dytë përcakton vlerat. Këtë query mund ta ekzekutojmë dhe në një rresht, pra nuk ka rëndësi nëse query ose komanda është e zgjidha në një rresht, në dy rreshta apo ka hapësira ndërmjet, rëndësi ka vetëm sintaksa. Për të selektuar ose përzgjedhur të gjitha vlerat të cilat ndodhen në tabelën people, përdorim një komandë e cila quhet select dhe pastaj përcaktojmë se çfarë duam të përzgjedhim nga tabela jon, pra duam të përzgjedhim kolonën ID, kolonën name, kolonën surname dhe themi from nga, pra me selekto këto të dhëna nga tabela e cila quhet people dhe në fund vendosim pikpresje. Pikpresjen mund ta vendosni ose jo, por ndihmon për të ndarë komandat njëra me tjetrën. Në qoftë se ekzekutojmë këtë, do shikoni që më poshtë do të shfasen të dhënat. Pra, siç e shikoni, kemi një tabel ku rekordi I parë ka ID njësh, ka emrin Martin dhe ka surname-in Adams. Le të kthehemi mbrapa dhe një herë dhe të insertojmë disa emra të tjerë. Pra, vendosim David, vendosim Adam për lehtësi dhe I vendosim një ID dësh, le ta ekzekutojmë dhe këta. Vendosim një emër të çfarëdoshëm, ekzekutojmë dhe këtë query dhe në fund le t'i selektojmë edhe një herë. Mënyra e dytë se si mund të selektoni të dhëna nga një tabel, nëse dëshironi t'i selektoni të gjitha të dhënat, mund të vendosni këtë shkronjën ose këtë karakterin e yllit, pra thoni select yll from people, me pak fjalë keni thënë me selekto të gjitha kolonat që ndodhen në tabelën people, dhe në këtë rast nuk kemi nevojë t'i specifikojmë një nga një. Pasi query është ekzekutuar, do shikoni vlerat që janë të insertuara. Në rastin ton kemi lënë të njëjtën ID për rekordin David dhe për rekordin Marta, por në tutorialet e ardhshme do shikojmë se si ne të parandalojmë vendosjen e të njëjtës ID për dy rekorde, sepse normalisht në jetën reale dy persona kanë ID të ndryshme. Një mënyrë tjetër për të insertuar vlera në një tabel është pa përcaktuar kolonat dhe në këtë rast ne duhet të specifikojmë çdo vlerë që I korrespondon çdo kolone. Çfarë duhet të them me këtë? Le ta shikojmë në veprim. Themi insert into people dhe tashmë këtu poshtë themi values dhe hapim bllokun sërish, pra llapat rrethore, dhe këtu vendosim vlerat që I korrespondojnë këtyre kolonave poshtë. Pra vendosim, le të themi ID-n tresh, vendosim një emër të çfarëdoshëm, përsëri presje, vendosim një mbiemër të çfarëdoshëm, le të themi John, dhe në qoftë se ekzekutojmë këtë query, do shikoni që është ekzekutuar me sukses dhe si e kupton ekzekutuesi I këtij query ose kësaj komande se si t'i vendosi vlerat në për kolona. Në fakt është shumë e thjesht, ka vlerën e parë e vendos në kolonën e parë, ka vlerën e dytë e vendos në kolonën e dytë, ka vlerën e tretë në kolonën e tretë dhe kështu me radhë. Pra, kjo është mënyra se si ne mund të vendosim një rresht në një tabel pa specifikuar emrat e kolonave. Le t'i selektojmë të gjithë elementet një herë, të themi from people, le të ekzekutojmë sërish këtë komandë dhe do shikoni që tashmë kemi 4 elementa. Nga një herë na lind pyetja si mund të selektojmë një emër ose një person I cili ka një ID të caktuar, pra selektim ose përzgjedhje me kusht. Në këtë situatë vendosim një kusht. Pra pasi kemi shkruar komandën e përzgjedhjes, vendosim kushtin duke thënë where ID-ja është e barabartë me njësh. Pra, për shembull kemi thënë me selekto të gjitha kolonat nga tabela people ku ID-ja është e barabartë me njësh. Në qoftë se ekzekutoni këtë, do shikoni që në rezultat ka dalur vetëm emri Martin dhe mbiemri Adams, pra ka dalë vetëm një element ose vetëm një rekord. Pra, fjala kyçe where na lejon që ne të vendosim kushte në këtë komandë, mirë po kushtet mund të jenë nga më të ndryshmet,
Pra ne mund të bëjmë dhe një selektim mbi emrin, pra themi aty ku emri është i barabartë me Martin dhe normalisht vlerën e rrethojmë në thonjza sepse kemi thënë për çdo fjalë duhet ta rrethojmë në thonjza. Kjo është mënyra e vetme se si ekzekutuesi i komandës bën ndryshimin midis një fjale kyçe dhe një vlere aktuale që ne I vendosim. Nëse se ekzekutoni përsëri queryn, do shikoni të njëjtën vlerë. Nëse vendosim Marta dhe ekzekutojmë edhe një herë, do shikoni që del rezultati pra me emrin Marta. Nëse vendosni një emër të çfarëdoshëm që nuk gjendet në databazë dhe ekzekutojmë këtë, do shikoni që marrim një tabelë boshe. Le të kthejmë edhe një herë kushtin ku ID-ja është e barabartë me 2. Nëse se ekzekutojmë këtë komandë, do shikoni që kemi 2 elementa, pra kemi 2 persona me të njëjtën ID. Nëse dëshirojmë të filtrojmë të dhënat sipas 2 ose më shumë kushteve, përdorim fjalën kyçe and, ose ndryshe në gjuhën shqipe dhe. Pra themi me selekto të gjitha zërat nga tabela people, atje ku ID-ja është e barabartë me 2, and dhe emri që ne në këtë rast e kemi të quajtur name është e barabartë me Marta. Në qoftë se ekzekutojmë përsëri këtë query, do shikoni që na kthehet vetëm një rezultat. Pra kemi thënë me selekto të gjitha zërat ku plotësohet kushti që ID-ja është 2 dhe emri është Marta. Këto janë veprimet bazike mbi insertimin e vlerave, krijimin e një tabele, krijimin e një databaze dhe selektimin ose përzgjedhjen e këtyre vlerave me ose pa kusht. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.